mai pas kam prish këtë eksamen. Arin, shfat! Pas kanë marrë krejtarin. Të thiri policin. Alo? Policia? Më falj. Du me lajmëru një rast. Po, lagjën Ulpiana, të bloku i pest. Më kanë hi hajna, zotni. Jo, s'kum prej kur Gjovic pësho që i krejt banesën e kom kërsh. Edhe Arin pësho që kur gjësë më kanë lanë krejt senet, mi pas kanë marë. Për sa vini më falj? Ani këtu për ju pres. U bo. Jo, tjera që kum prej kur Gjo. U bo. Që mi ki, ja me kamota? Ma më të jetin shia me kamota, pa kamota. Po orë bere. Përdoj me kamota, se do kur heq. Po e sigur t'jem. Po së është unë përsil kërkush o burë. Ku? Ku je? Mirë. Për 10 minuta jem aty. Po, pra, modrat mu më informojnë gjitha ditë dhe për që shka. Po, përmirësimi sa e është i dokshëm, përdojnë ende ko. Ashtë, ashtë. Doktera, dhëtë mund hetë sa jo e të flasë u rjedhë shumë si shdo pacientë së të njëri. Sigurisht, e pacientë ashtë përmirësimi si për me folë do të ketë bështërsi, për të hesër në duhet edhe disa, po,
Prandaj duhet vazhdot edhe me disa seanca ortopedike, doktor. Ashtu. Është shumë mirë atë si të shëngjeli me dhe deklarata jo se kam dëshmi të mollë dhe ajo, kod dëshmi të mollë ajo dhe qyteti të në të hiket një jizës. Ne e kemi ba punën tonë. Ashtu. Ju falënderoj shumë për bashkëpunimin, ju falënderoj shumë për shërbimin që e bani ju. Gjëllus, shka do të ndryshon, që fa ndryshimit ka, më lemroni. Edhe ne ju falënderojmë ju dhe sigurisht për çdo ndryshim ne do t'jo informojmë. Shumë falënderoj. S'pi marrë po mod. Miru pafshim të këtë kemë. A di shka, këmë do kësë po do më mitë rrugë tjetër veç me bo nebë të lakë. Po ti bërlëge kështë bo mërë vlo. Re grune, re fmite. Ani kësh po fola, ti po më fola, ti që... Ti më fola mu që edhe ma i kesë sonë në këtë drejtim. Po dhe po? Mësë më le mu qila. Po dhe po, ti që kështu të thonë gjithë që në farë dërejgje e orda, peshe? Vlo, di shka. Ja kom një ide, edhe pas që soj ideja, s'ku me pos qare pa në shkru. Hajde, hajde të një qëfar ideje ki. Me këtë nga punion e për fëmive. O, hajvana, jetë një vetën që ka jetë të folë. Po, qëfma jetë një vetën që ka jetë të folë, kamuflazh, nuk është për një me. E morim fëmin, kështë e këtë nga pojmë, e mojmë tiri sa në shkruna, ja dhe ta një lëshojmë. Qa? Po de? Po dhe? Po dhe? Po dhe, po, po, ka laj për ty. Apo do mirë shu policinë e mi poste për kom të njetëna? A di shka, nuk kam zgjidhje tjetër, kuptam. Nuk ka zgjidhje tjetër, ose për ndryshe, unë e duna me mytë vetën. A dhe më s'fal palidhi. Jo, më... Le më s'fal palidhi. Jo, s'osh palidhi. Bret, bret. Më shkoj edhe herë po plas me grunë tonë. Qore? Dhe qo se s'pranon, qo se s'pranon, atër unë e kom një ide. Hadi. Po veç, nëse kine ide, zgjidhe ma shpet këtë punë, se deri sot këm pos i brejës për zahos, për i sotit më s'kam. Ndije që ajo është në përcjel. Hadi, hadi që i me kërra të. Jo, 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 jo. Ty është rrugës tonë, unë e tamës, se mundet me ndonë e problem. Hadi, ec, ec, ec. Hadi. Djali jem, shpirti mamit. Ron, qka t'ka ndodhë, qka ki këtu Ron, trego mamit, t'lutem. Ha? Në kërë gjësë është bre, jam përcu pak t'i dejra e ku ngro. Sens është. Trego mamit, qysh je, qysh për kalon. Mirem, non, super. Jo më ambientu, se më bërë mo, për do t'me shtu di qysh. Ana dhe vlo, qysh jam. Mirem, shpirti mamit, t'ka në bëtë fala. Ke shumë për qafime nga ta. E përse si ke morë? Ron, shpirti mamit, nuk të ishte mi fut mbrena më burg. Me të pa ty janë dhe i gjamit, mos me të mujt me të përqefu. Ngom, më bëni të folja shumë, edhe dije që avokati shumë shpejt ka me më zirë për të. Shpirti mamit që am gëzove shumë. Nuk ka prëntu. Po? Po. O, falim derit o sot. Falim derit o zot, o shpirti mamit. Ron, trego mamit, qka tu desh mu ndesh me ata njerës? Mam, ata më kam prej rrugën edhe s'kum pos zgjedhje tjetër. Me femën tam jem kanë edhe më kam prej rrugën qa me bane. Ah, bre mam, kreta i baba i ta ka shti këtë shpirt luftarak. Jo, bre, asë më ka blip se, babi, ma jetë të dish më më zirë prej këtë më zbaj gari shtash. Po lere bre mame, një omiru në ato. Aj, ama dorën, ama dorën, ama dorën, shpirti jem. Trego mamit, apo han? Po në hanë perfekt është qëtë sen. Pem, peri, me buk, të natë mirat jam, kreti kena. Ma mirë se në shpi. Ma mirë se në shtëpi, a? Se ti po jeton me babin, e a i sens din me marun kuzhin. Pse bre me fuj për babin, gjithë do minut jak për shtakja orë shto, a? Leja t'punë, kalëzëm t'i mu jashtë që në sanët. A i një mirë krejtë. Mirë, shpirti mamit. Kemi dalë në banesë të re, më e madhe. Kur delë pre burgu, vjen me pa banesën. Hm? A mam? Mamit? Se në ashtë e edhe vijon e të sha. A me të puqi dorëm? A me... Shpirti mamit. Shpirti mamit. Mamit të donë shumë, shumë.
Me dhe një du shumë dhe jë mërzit shumë për juve. O, shpirti, mamit. Veç ko me dalë shumë shpejt jashtë. Ju premtoj. Ju du shumë, mamit. A u knaqe, hm? Nuk po t'luptoj. Djalin tem e kishin në rej shumë. Djali tash u bo burë, djali t'u ka bo burë në burkë. A u knaqe? Djali jem, është rej me 4-5 vetë. Edhe ka pas drejtë, aj nuk o tutë, nuk ka ikë, nuk është frigua i skurti. Unë s'kom ikë kur, ti s'ke qenë aty. Nuk kom pas shumë punë, ti edin shumë mirë. Hajte zemër, hejtë, me hiqë ti. I që prej këti tipi këto. Hajtë. E! Këmë hanë ty, që lëgoj se ta qky dhejtë e vesh. Mos bërtit! Pasë më dhejtë para syve, ba! Mos bërtit para burgut! Hajde se më rikim, hajde ish mutina! Edhe njëherë më dhejtë para syve. Edhe njëherë më dhejtë para syve. Këmë të shkatru. A më rëmë vesh! Mos bërtit para burgut! Hajde. Ti me qene mira, e kështë vizitu djallin tënë që 2 muje kim burg. No? Ti! Unë! Po, me qenë nanë si duhet që 2 muje ki djallin. Unë! Po, ti! Ti nuk më ke të regu se djallin e kam burk! Ti nuk më ke të regu! Po, dhe si ki fajnë! Se se ke di ti! Edhe mos më le gjithmonë mu fajnë! Ti ki fajnë! Jo, ti e ki fajnë! Ti, me gjithat pisin tonë! Pis! Mos t'i shasyr! Hop! Nu am obit matematic. Ești cum practic. Ce că vă văd de strachina. Ce-și? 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 O, ne. Qika e ma mira më bot. O. O, gëzofsh. I gëzofsh, babit? Në qënë vjetë. Në qënë vjetë, bravo, bravo. Apo kaloni mirë? Po. Ha? Nuk më të gjuhë që jeni në zonë sa shumë pirjo, apo? Po. Sa të bukur, sa të bukur. Mashallah, ta preki unën, ha? Kaloni mirë, hani torte, pini, festone, në aqëmëni unë e vi për një uri, marë, abon? Oke, babe. Haj, shumë të gjitha. Dhe u zëfshu, të zëfshu, bëf një qinë. Oke, për një. Kaloni mirë. Tore. Thank you.
Po? Hajde. Mirdita. Njumza. Visa, si e? Si e, a e mirë. Mirë, falënderit, jo? Jo, nuk e dita që kemi takim sot? Nuk kemi takim, po unë erdha mu taku me Milotin. Po Miloti nuk është këto. Qysh nuk është këto? Nuk është këto se është jashtë u marrë me një rast. Qysh me një rast e, qka është mpytje me rastin tem? Se nuk miret me rastin tem, ojzoj. Tuta, Zoj, a e pina një kafe bisedojna? Jo, nuk kam kohë për kafe, unë po du mu taku me Milotin. Tuta, thirin telefon. Regull, po të kuptoj, po Milotin nuk është këto edhe është të marrë me një rast shumë të rëndësishëm edhe për momentin nuk vjen. Ndoshta dhe vono, ndoshta sot nuk mundet marrë të heqë në zyre. Besa, nuk e di a jetu më kuptu. Edhe rasti jem, zemër, është shumë i rëndësishëm. Une ka që disa dit, une non-stop e thirin telefon, non-stop, kur s'ma hap telefonin. As pak nuk i një serios. Po t'kuptoj, na jena shumë serios edhe na marë shumë e rastin tënë, po për momentin nuk është këtu Miloti. Fal, ama veç serios, nuk i një, unë jam shumë e qetë, zemër. Shumë e qetë jam, ta disha. Ama nuk është në regull që shto, t'luta nuk është në regull as pak, seriosisht. Unë e shumë e qetë jam, ama më ka arë deri qëto. Seriozitet nuk i një të kalzu heq. Këllut në bënja një telefon, nuk dalë pa e taku Milotin. Nuk muna në me telefonu se e di që është në zonë edhe nuk mundet më ardë qëtash. Muna me të asistu one dhe me të regu dhe me bisedu. Këllut në ajon këtë mënyrë më shprej se na mire me qdo rast shumë. Ti po do në me thonë që une jam fajtore? Më falë, zemër, thire Milotin se nuk dalë, se rëzër, që tu ma kene s'jelë? Rasti jëtë është një rast për matronëve që i kena pas, na. E po? Edhe na nuk merem i kash personalisht me një rast si kë, po na e na përshin... Me shka merën e mojzoj jo, me shka merën e... Na e na përshin shumë personal me këtë rast, Lutna, na kupta dhe neve pa. Lutna, po qka me kuptu, qka është problemi? Pse nuk e hap njëri telefonin të paktën me thonë nuk moj ose kom një problem ose ti qka? Lutna, e tu shfri shumë keq me mua në thjeshtëm një puntore dhe mënona me të cunë... Fal, zemër, une nuk kam kur zë me ty, une krejt me Milotin e kam. Ti punon që tu, thire, aji, ashtu kështu vjen pun, une pepres, pepres, në kam, thire, Lutna. Nuk është puna vetëm të ti, ndëgjam, jemi edhe na të kërcnum. Prej kujtin e të kërcnum? Lutna, nuk muna me t'jap informacione. Nuk muna me reziku punën të me t'jap informacione për këtë rast. Du me s'pjegu vishë dishka. Lutna. Ju, nëse jeni të kërcnum, edhe unë jam e kërcnume, gjdo dit më vinë njerës të dera, gjdo dit më vinë shkollë, gjdo dit më nalin rrugë, më ka orë shpirti, dhe që to. Po të kuptoj, e di. Pak të nuk po du me pas shqetsime, ta di, nëse e ka njetë me vazhdu me procedurën teme, vazhdojmë, nëse jo, të pak të me qenë konkretisht, edhe me hapë telefoni, me thonë njomës dheri këtu e patëm, ma të tjesë mu me vazhdu. Mirë po se rizitetin, se keni kur gjallë zemër, që është kjo? Jo, une, me prit nuk kam kohë. Është një rast shumë i rëndë. Te na personalisht, na e na të rrezikumi, na të kërcnum. Prej njerëzve të zaos, Lutna. Fal. Nuk është as i lehtë as për ne. Nuk jeni serioz, as pak. As pak nuk jeni serioz. As pak edhe, a din qysh? Mu po vjen shumë keq, kum pas shumë respekt për Milotin. Gjithashtu edhe na. Gjithmoni na marrë me ty me çdo rast. Jo, as pak. I ka kalu limitet kë rast, Lutna. Qfar probleme, zemër, vështë ta kry, qfar probleme ka pas Miloti me djallë, une as nuk e kum lajmru në polici, e kum ndo veç Miloti mës me ngushtu me prind tjerë, mës me përzime tjerë. Mirë po, këto punë kështu nuk bëhen. Po më vjen shumë keq. Falënderit. Këna me bisedu prap, Lutna, në kuptoj dhe njëve. Po vjen keq që ty po të shqetsoj, po thjesht e kam veç me Miloti. Jemi shumë shqetsum. Kalo mirë. Falimderit, Lutna, që të sot, Lutna. Po të lutëm. Këm vjen kesh prej të e shumë. Uj, Milotit në të mthirë pa tjetë në telefon. Në regull. Për hirë të bashkëpunimit. Që të qysh, Lutna, që të sot. Kalo mirë. Këm e bisedu. Falimderit. Djemë. Nesër është dita që keni mi tërgu vetën shakin i pënju kretë vitin. Ju e dini që klubi jonë gjithëmonë ka marrë vendet para. Mës tjetë nesë ndryshe. Mërë dëshë!
A morët vesh aja? Putrane! Qashtu pra. E, Gjenc? Putrane. Qërljosh. Boksi o sport. Unë e di për të shoh që për gjithë për ki qef mi maru me të paret. Mirëzu me të paret. Hec pak, cep pak, luj pak në ring. Jo më najtë në vatë. Nuk është boksi më najtë bishë në banë. Për mërë vesh. Mal? Putrane. Kumë thonë 100 herë. Kur t'je këndushtori, mos o bo nervoz, për t'i qje dush më gonin bost. T'je këndushtori, në gjys hapi, t'i ki kërshre në fort, në gjys hapi, POM! Më su gut, se për bosh nervoz. Si për të mësuj këndushtati për bosh nervoz. Am kuptove? Qashtu? Daris? Po trener. Për gjithë prit e këndushtori. Nuk për marrë gardin, kur ljoq. Gardin, gardin t'u shnojt, qërë gardin, kjo gardin. Gardin me t'pare shkërt, për mas, në gjithë hapi. Për gjithë për mbrin kështu, dorën këtu, ose këtu, qëtu dorën, gardin e marrën për gjithë. Atër e djemë, qëhi, përvish një punës, edhe nesër në pretë një ditë re. Hajti, përvish një punës, se nesër në pretë një ditë re, e një ditë shumë e madhe. Hajti shpejtë! Pra, ta fash edhe njetër, ne dëshmija jote e ka ndihmu shumë procesin. Për pas, për bas dëshmin tonde, se ke qenë dëshmitari par okular me në njërës. Parimderi, zotja më fatë, që aty më rkesh, rrët sekunda, si ka kris, unë i vdallë. Po po gjare kretë, në sytë mirë, po po. Parimderi shumë, e në thërenderaj në emër të familjes të runit, parimderi shumë. Parimderi, zotja avokat, anëgjët e runit, nuk ko ma disiplinun. Qëtu në bjo boksit, ej, se s'kom qef me bobe se rrenë sa të bojnë bejnë. Për si dhe balit, pasha shpjertin e neonës. Vishja ta i pasën një për në qafë. Së roni, kur? S'ka për, ej, gjishtat pasën brishti për ta? Pojnë zakonisht që punë të këqia ju ndodhin njerëzit mirë. Ha, që ma mora pigojës. E, a disha ka thonë Nikola Tesla? Me së ngus grezën me krone, se gjënë zezën tonë. Ata kanë ngus, ata i kanë hypën qafë. Vinë, a, janë që babën të rronit. Policin, jetonin, detektivin. Shok më rekom. E dhe ti? Shok më rekom. E për shumë mirë. Nuk ka bërë matë mirë. Tash ma herë, sa në teksia ju ndodhe njëzët mirë. Qashtu, qashtu. Unë e duna me hikë, të falendrej edhe një herë. Falendrej shumë, zëtë e avokat. Edhe sh Palestrë të të këthejt edhe Roni. I zot i shollë, sa ma shpejt. Falimderit shumë këtë i. Falimderit shumë. Respekt. Kalo që shumë. Adesh, do të mirë. Me të mirë. Kalo mirë. Do ku nëjdit, ti pë kofa në sana. Po me pi kofa se me ushtru unë, he. Ja, falimderit shumë. Adesh, do të mirë. Shqy që, sa pikë këtë? Në strim. Oh, për shëndetje, zemra. E pas t'i marrë një musafir, një shok të vogël, a? Jo, kjo është Daris i gjallë agjës tonë. Zemër, pse nuk ardha dhe jetoni këto, a? Na kemi ven sa dush këtu. Na myti sarkazma jot, bravo. Për çfarë sarkazme për zemër? Përveç fëmijëve, ja ka nisë mi pru dhe fëmijët e vllaut këtu çdo ditë. Ndalu se po t'nin fëmijët, ndalu mu. Po le t'na dinë më fëmijë, ose rajta ku gjohis. Ana, ku shesh ki djali vogël, zemër? Tregova bet, dari që i djali ogjës tonë. E shen. Bishta mas bishta vetë nga pru gjithë të ditë. Oh, mshele bre gojen, mshele gojen se m'plase, m'plase më. Sa herë duhet mu marrë na me këtem, ha? Edhe sa herë duhet shme mi përmend fëmit. Se fëmi, bezemër, ka na duhet kjo fëmi tasha, duhet tasha rap tap. Ana, Genci, një darisën dhe shkoni në dhomën tjetër. Ma bja, ti në fojnë të e. Masa një për darisë të për ljonë gjithë. Po, vëllajnë gjithë mund.
Zemrë, zemrë, gjithë mund bisedat tona përfundojnë me ngritjen e zonit. E, ti mos me të bërtit. Qelet një gojë në barkë e vërtet. Qysh mundesh mu silla ashtu me fmi, hm? Pse për shu sillon? Vesh një pyetje ta bën. Njeri profesional mi ik temës kryesore dhe mu marr me detaje pa lidhje. Hey, çka ka rëndësi tash se kush bërtiti? Ti more, a e njive vetën çka the? Hm? Pse për zemrë, çka tha shumë? Së pari, mos më thua i zemër me ironi kur jemi tu përla dhe nëndythe bishtat të bishtave. Pse arrajta në i sërnur aty, ha? Ha? Hmm. Të paktën, jetoni ma kfejke kur u përla ishmi. A ti? Ku për të? Po, hajde thuj që jetoni është burë edhe burë i fort, bide. Apo? O, mi lëtë. Si, si, a e mirë, faqë t'kash në të pritër. Jo, jo, s'ka problem. Aronin, do është me shku me biseduat ti me Aronin. Pse s'ka bërë, Aronin? Ja, kanë shtyje dhe dy muje jeton. Ka dalë burë, është ta irda me folbe ty. Po, bon probleme, Aronin. A e përgatit e Londër e ti. E përgatit, a... Pa, më thabë, bre, mi lëtë që është mirë puna. Për një, of, kem të enzer jeton. A e po bon probleme. U shku më bërë, u kapë më remet burgosnit. Normalisht... Kon, me të burgosurit, e tjerë, ju në kapjën ka cafitën me vetë. O, kështë të e në kutë, mërë e burë shkapë kjo problem, bre. Unë e vesh një sanë e dijeton që sa, dy mujt dit ja kanë shty. Edhe i thasherë unë të premtom, unë premtoj që më nuk bën problemet. Lutëm, shka dhe ti fol me to sa e rëtjali ri. Lutëm, shka edhe ti biseda me to. O, mirë me burë ti avokat, Milan. Ti dush me fol, me instanta ma t'larta, me nej komandant, me nej gardian, me thonë mos i ljeni përbur me bo probleme, se sëherë ti vje me dal djallit, ata dikur shka një bo probleme dhe e nëzirën. Që të i thash edhe në, ta bojnë me qëllim. Ta bojnë me qëllim? Të nejtë një thash. Edhe me i kam do probleme të minja, t'lutëm jetan. Bise do me Ronin, mos t'bano probleme, aj mu ma dha besën. Unë premtoj që nuk do, edhe unë i thash, nëse nuk bën probleme për dy muaj, unë po premtoj që do ta nxjerrim jashtë, do ta nxjerrim jashtë. Ja, ka të fal një javë tash dy muaj. Po një javë ka qenë jeton ai të më dëgju. Ai ka bë probleme me rana burgut. Edhe ja kanë shty për dy muaj. Lutem. Mos u shqetëso. Pse sun si në ranat? Do sta me pengun të kërkoj falje. E çka ma përmen e zan? Çka puna me zan? Ai kam të probleme me ta marrë jeton. Çfarë probleme? Një klientë e imja. Po? Zaha nuk mundet me fillu me ndërtu një objekt pa në shkrimin një kolegës time. Në shkrim cilën klientja ime nuk poja jep. Po? Zaha u mënu me rishvet, u mënu me bo presion për me bindën e dëshmitarë me në shkrim. A shansrotin, këmë marë pare për e tjine. E dita. Jeton. Pse bre Milat, një i ka 15 vjetë ma shumë që të një. Pse po merë prejgjët kuj pare? Po ti ki kushtet e mirë, abur. Ti ki senet mirë. Pse eshti vetin kurth, eshti në therën, në kam pa pas asë një nevoj? Për shka? Do më thonë, këtu përna delë që Zaho pas ka drejtë. Po... Me të një këtu, apo? Te, une po i këmarë parët. Një mama, burë, një mama. Nga. Edhe unë jam të e një egzahën, ti e di që e kam therën që... E di... Bashrat modhin sëtë. Vish, e di që shtur ka kam fuqinë, se me shtë durë të minja shpirt një akshan djerë. Ajo është kriminel, ajo është kapo i qytetit, ajo është bërlogu i qytetit, e din shumirë. Po, faktikisht, ti e din policia shtetit unë, pa fakte, pa argumente, nuk mund të po kur që... E, kështu që unë edhe privatisht e kam i nodha tjeri, se e di që ka bojnë Kosovë. Nuk e kam përkrajnë e plot me kap, diri sa ta kapim me fakte. Këte e kumbe e bisetu edhe me Agronin. Po, e din. Po dhe Agronin është tu përpjek, po dhe kolek tjerë janë tu përpjek, po nuk e kanë vullnet në sa ka mune. Pse? Sepse i dojnë fakte, ti dojnë argumentet. Po ti, miku ja, ty t'kam mik, e ki përkrajnë dhe.
Faleminderit e tanë shumë. Ska me ku dzoni gjisht i zas duke. Edhe ndëgjam, qëto të duna më shdu pa, ndohë që edhe ndrej numre telefonit, thiri për një numre trita dhe numre temë, së është të mbu presion telefon, zyre. Oh, që e këmë po vetë se jetëm. Duna më këthy. A je sigur së përdo me Himrana? Ti ruje vetën, vlo. E ki përkrajën temë të pljotë. Faleminderit. Ti e din që të kam si vlo. Njejt. Faleminderit shumë jetëm. E përronim po shkoj pi flas djalit po Kjuntem. Aman po t'lo sprej toke në qiel po shë zotin e madhë jepe maksimumin edhe bima djalin shpi për 2 muje ki djalin shpi nësaj nuk e bëna e problem ka bo familja kështu e ti ta di ta besa më keq parinder dhe t'u kisha lutën s'ta që i bisedum nëse mojem mes neve ose diskuto shkon shpi se ta kësha qit një kafe, po e paske punën. Faleminderit shumë. Përshëndes. Shqit një mjeta. Faleminderit shumë.